bëjmë dursin? Zemrami? Mi mëngjesi, Aldo, mi mëngjesi, duke nga qyteti i Durrësit, edhe jemi bir me shikë të mëngjesi. Po, ajo qëllë duke tulli hapë? Po, po pra është i hapër, po të nga para është grido. Nga para e pas e grido, nga mra bërë po, hapër. Po, e pas bëj qëllë. E, mërë. E, qësa që ditë të mërtet, ta një burare unë të. Duhet bëjmë të konkurset mi, të kukuris? Po si jo, po si jo, e ma dhe ku kam qënë në vogën, kam pasë shumë qëj. Po, problemi që ndonë që unë jam i cike gjatë shumë edhe. Gjatë shumë. Do me i plotsoj kriteret, do me të njam me shkurëtër. Sa jetimi? Se e sash me shëka. Po tani unë i bëjtë qefin vetës e 1.60, po ndërkoj 1.58 jam i shumë e regula. Po mi mësa aqë që dhe me e si për e të bumë vëhajtë në, edhe Maradona aqë ka qëtë, ta një kotë. Po që, po thoja që kam pas qejtë. Jo se jam e bukur dhe një bukur, ti është më pëlqente e bukuria. Po, okay, të merja pjesë në konkurset të bukurie. Do më dhenë në paraqitje, po, po pse du të jetë garë se zbën, se kjo së shasmërita jote? Ame, po pra që të jetë garë, do të vërtet po, po të shi, po, zdo gjë ka atë të vetën, për shambull, po themi sportisti, prap konkuron dhe e që tjetë më një mirë, e së garë. Sportisti ka të bëjmë takatë më shpirti, ka të bëjmë servite, ka të bëjmë shumë gjëra. Po, po, konkurojnë që tjetë me i mirja atyre, këpëton se hajtë grup 11 veta, atyre skuadrë. Po ti mund t'jesh... Gjithë se cili me ndonë që... Se t'ka ndonë zotë, mi zemër? Se t'ka ndonë prindrit? Abo ja? Më ka ndonë prindrit, qëfar? Bukurin, këtë bukurin që i ketë ka ndonë prindrit. Një vajtë tjetër, një vajtë tjetër e ka ndonë prindrit një bukurin tjetër. Do me thënë, ku është gara këtu? Po gjithse cila ka bukurin e vetë, që të njëra do dali me bukur. Me bukur se? Varet me të asyri e shef? Shiko, po mi pra, shiko, bajman që u bënin ato... Po nuk është ndeshëm, dakor, dakor. Para palatit, kur kemi qënë të vejgjel. Po lërin mos të hako, mos të hako. O zogu, se e dimne se mos të hako me këto. Po pyte është, ku është me një të jote? Pse qënë këti me bukur se e tjetra? Më kanë vlerësuar për shumbull, po them. Si të kujtë? Më vlerësoj tjetëri që ishën ato. Po të tjerët, nga Gramsci për shumbull që s'kanë qënë aty, më vlerësuar në shokjen tënde, fjalla vjen. Po, pra me në telefona, pra në mesaj, aty jo dhe ja. Shumë vidin gjë, nuk du t'jesh se zbën në... Sepse i bje t'jesh zotë mi zotë për të vlerësuar këta, apo jo? Qiko, po ta marim këshu drejt e drejt, në e dinë se si funksionojnë këto. Që në momentin që ta i marat të drejtin, ka dalë këtë usë. Nga ishe ke burje, nga neve po? Nga neve. Nga ne. O, Zogu, kemi në lajmë që intereson njërë për sotë, apo iqë? Po, kemi lajmë, ardo, dhe po toja unë me lajmën e parë ka të bëj me një qift, ku vajza prej 2 muaj që ishte e fejuar, ka vendosur që të largohet nga shtëpia, një po pa e lajmëruar nusja. Të mënë pa e lajmëruar fare asë djali në fjallë që të fejuar, edhe asë edhe një tjetër, ose pse pa që aty kishte shumë hyrje dalje, shtëpia nuk i pëlqente, të më thënë do në të jetë luksi, se si pasaj do më thënë, me sa mora veshun i kishte premtuar kuj që do bëni shtëpine vetë në ka të dytë e të tjera, dhe jo u mendua që gjatë pa gjëndje në atë familje, se ka i hikur fare, ka fi telefonin dhe pasë dhe një shpjegim, mirë po nga familjarët e vajzit u morë veshë që nuk do të shkojnë ma. E qartë tjetër? U prisht e jesa. Iku tjetër? Një lejmë tjetër përsa jaldo, kemi të bëjmë në fakt që fundjava ka qenë pak shumë aksidente me vjedhje, jo vetëm një, po disa vjedhje, edhe aksidentet gjithashtu, pra ka qënë pak e rëmush me letë të temi përsa i përket qytetit e Durrësit. Pasaj një lajmë tjetër aldo ka të bëj me një zotëri, i cili kohët e fundit, ka pas probleme me komëshion e ti, duke qënë se i nga të monte jo vetëm nusën, por edhe vajzën e ti. Po, kjo gjë ishte vënë në re, po vinte vetë në dyshim që a e ka për këdhe li, si do mos të vajza, apo ka diçka tjetër më shumë. Ndërkohë, vërtetuar, do pas i vajza e ka përduar në të një që ka bërë zotëria, vajza është të këmë rjetë pjesë, dhe po ashtu dollë mua beti pasaj që edhe zonje në fjallë. E marrëveç, mi e shpirtit, lumë shinduartë.